Kosovën. Po e them shumë thojza, sepse jo gjithmonë është ashtu normalisht ka punë që duhet bërë. Po, trego pak se jam shumë kurios, kjo puna e diplomacisë, këto takime, këto gjëra që mbahen, a janë si në për filma, a ka kështu komplote, debate, gjëra, po, është shumë e thjeshtë që mendem ne. Tash janë dy imazhe, një kjo që përmendet ju, një tjetër është një reklamë famshme ku hynë një diplomat me ato çokolata Rocher Ferrero edhe me verë. Në fakt, kështu, e para në raport me Francën, duhet ta theksoj që Franca është një prej vendeve që të para që ka njohur Kosovën. Vendi cili gjatë bombardimeve të NATO-s ka qenë i dyti për kontributet për bombat që cilat i ka lancu kundër regjimit të Miloševićit, edhe na ka përkrahur vazhdimisht në arenën ndërkombëtare, në antarësim në organizatën ndërkombëtare. BE-ja që ka investuar këtu, BE-ja nuk është një strukturë që ekziston pa shtetet, dhe më thonë Franca, Gjermania janë kontribuset kryesore në BE. E një muri arsye tjera, vitet 90, plot kosovar, shqiptar, kanë gjetur strehim në Francë, vazhdojnë të gjenë të tjerë. Kështu që Franca në fakt është shtet që na ka ndihmuar, varet nga ne që të kemi mjaft zotësi që t'i projektojmë interesat tona atje. Në shtetet kanë interesa, edhe asnjë shtet nuk vjen edhe thotë, po më dukesh djalë ose vajzë mirë, dëshoj të ndihmoj. Jo, jo. E ne, do të thonë, ne në qofse heqim dorë, mirë vullnetare nga një shtet, çfarë do bie i sjellim vetes? Do të thonë, çka na pengon ne është që duhet ta kemi parasysh, a dëshirojmë Kosova që të shkojë më shumë ka Evropa, apo ta sjellim Evropën më shumë drejt Kosovës. Qofse ne dëshirojmë të shkojmë më shumë drejt Evropës, duhet ta njohim më shumë Evropën. Nuk na falen qofse nuk e njohim më mirë Francën, Gjermaninë, Italinë, Spanjën, këto shtetet kryesore, po edhe shtetet tjera. Pra, do ta kemi, do të thonë, këtë farloj parametri në mendje. Për ndryshe, në Francë ka plot njerëz që e ndihmojnë e vazhdojnë të ndihmojnë Kosovën, edhe Franca është një pishtete që përkrah rrugtimin tonë. Por kuptohet, varet edhe nga ne, se a dim të ndërtojmë ura bashkëpunimi. Ta zëmë, avantajji në vitet 90 ka qenë që për kundër faktit që Kosova edhe shteta si tonë nuk është që njiheshin shumë, ka pas udhëheqje, do më thonë edhe udhëheqja e presidentit Rugova, pastaj edhe udhëheqja UÇK-s, kanë krijuar kontakte shumë të shëndoshme dhe të dobishme. Edhe ta shpresoj që këto do të vazhdojnë edhe më tutje, sepse Franca është një prej shtyllave e thashtë BE-s, do më thonë, qëka përmendojmë ne të bëjmë në raport me BE-n, që ose njërojmë një prej dy shtyllave. Është një interesin tonë. Për te nocioneve pak ma, do më thonë, që janë esenciale, kultura, arti, më thonë, historia, të drejtat e njeriut, më thonë, këto lidhen me civilizimin francez, prandaj mendoj që do duhet ne pak ta bëjmë një për me përdorur një fjalë jo franceze, anglisht një switch, edhe të mos mendojmë që bota rrotullohet rreth nesh, sado që do të ishte mirë ose nuk e dia do të ishte mirë, por sidoqoftë, edhe vetë ta projektojmë pak veten pak më lart. E kuptoj. Ta e dyta që ishte, si është kjo bota e diplomacisë? A ti, kjo bota e diplomacisë, kjo tjetra. Te takimet ka çokoladë ajo. Varet. Ka, në fakt, tek takimet çka është më rëndësi të thuhet është që në qoftë se dëshon ta ndërton një raport me dikën, është shumë më rëndësi që ai raport të ndërtohet rreth një tavoline. Edhe një raport besimi, një raport, domethënë, konfidenci, një raport bashkëpunimi. Prandaj, jo rastësisht në botën diplomatike ka plot takime që zhvillohen rreth tavolinave. Është esenciale, sepse komunikimi njerëzor e kërkon një diçka të tillë. Prandaj, kuptohet, nuk është shumë populiste kjo, sepse do të ishte shumë populiste dhe thuhet distancën e marrim 5 metra dhe nuk pim as ujë, as me gaz, as pa gaz, po e vërtetë është që puna e kërkon, profesioni e kërkon dhe është esenciale. Pastaj, ajo që ne e bëjmë shpesh në vendin tonë, është që nuk i gjykojmë rezultatet, po shpesh veç merremi me metodën, edhe metoda duhet jetë adekuate, po në fund fundit rezultatet duhet t'i masim. Pa tjetër, rezultatet janë ato që vlejnë në fund. Nëse i kthehemi pak detyrës si ambasador i Kosovës në Francë, gati në përfundim të mandatit, kur edhe bët kërkesën për t'u larguar, pati polemika shumë ndaj një veprimi që keni bërë, që keni shpërndarë në rrjetin tuaj social. Në Twitter, një portal francez që ka shpërndarë karikaturën e profetit Muhammed. U bë shumë e madhe, u shpërndarë shumë, pati reagime madje edhe nga biku këtu në Kosovë, si e komentoni?
me thënë drejtën kam komentu disa herë, nuk është që përtoj me komentu të njëjtën, po ka qenë një artikull informativ i gazetës Le Figaro, dhe natyrisht që veç duhet pak të marrim një distancë dhe të mendojmë, çfarë vlera dëshirojmë të promovojmë. A dëshirojmë vlerat solidaritetit me viktimat edhe të paqes, apo vlerat urrejtjes, të kërcënimit, apo? Edhe kështu që ne si shtet e kemi zgjidhë këtë punë, në më thonë jemi shtet laik, edhe nuk duhet të devijojmë nga kjo. Kuptohet se cili ka drejtën që shprehet, edhe organizatat tona e kanë këtu drejtën që shprehen, edhe nuk është kurfar problemi. Pastaj ato tjerat nuk është që më interesojnë shumë. Po do të thonë, veç mos ta harrojmë këtë se as pavarësia, as liria e Kosovës, po as qenia jonë, do të thonë identiteti ynë, edhe si shqiptar po edhe si Republikë e Kosovës, nuk varen nga, do të thonë, ekstremet fetare, kështu që të tjerat. I njëra. Ishte ko, ndoshta